Shah Ismaili dhe krijimi i shtetit, ashtu si Osmanët u ngritën nga origjinat modeste midis fiseve të Anadollit, për të drejtuar një perandori botërore. Kështu dhe rivalet e tyre Safavit në lindje dolën nga errësira relative për të krijuar një shtet perandorak dinamik të begat. Safevidët ishin ose me origjinë kurde ose me origjinë turke. Në fundin e shekullit të 13, një antar i familjes Safevide themeloi një vëllazëri fetare sunite sufite në Azerbajxhan, në rajonin turqisht folës të Iranit veriperëndimor. Vëllazëria bëri për veten djegës të flakt midis fiseve baritore turke të zonës. Dhe ndikimi i saj ishte shtrirë nga fundi i shekullit të 15 në Anadol dhe Siri. Krerët e vëllazërisë i udhëhiqnin fiset në ekspedita kundër të krishterëve të Kaukazit, duke fituar me këtë fuqi temporale, si dhe duke rritur reputacionin e tyre si shërbëtor të Islamit. Ndjekësit e tyre turq u njohën si Kızılbaşı apo Kokë Kuqt, sipas mbështjellëses së kuqe të kokës që mbanin për të identifikuar si mbështetës të vëllazërisë Safevide. Në vitin 1494, një djalë 7 vjeçar i quajtur Ismail e zëvendësoi të vëllain si prijesi i urdhrit dhe në fund e shndroi atë në një institucion perandorak. Forcat e Ismailit morën qytetin e Tebrizit në vitin 1501 dhe ai e shpalli veten shah apo mbret. Ismaili organizoi më pas një varg fushatash në të cilat Kızılbaşët i vunë në kontrollin Safevit zonat e Anadollit Lindor dhe Irakut, duke përfshirë Bagdadin. Ai e shtriu autoritetin e tij në vitin 1510 në Iranin Lindor, duke mundur një koalicion të fisnorëve turq dhe duke i vendosur kufit e shtetit të tij në lumin Oksus. Ndjekësit më të përkushtuar të Ismailit gjendeshin midis fiseve të Anadollit, por përpara se ai të mund t'i organizonte ata për ekspansion të mëtejshëm kundër osmanëve, sultani dërgoi një ushtri të madhe në rajon. Forcat osmane dhe Safevide u ndeshën në betejën e Çalderanit në vitin 1514. Ushtria me barut osmanëve i dërmoi harkëtarët në kuaj të Ismailit dhe konsolidoi dominimin osman në Anadollin Lindor. Humbja e Ismailit në Çalderan nuk e pengoi atë që të krijonte një dinasti dhe të ndërtonte një perandori në cilën futin ndryshime fetare të gjëra, revolucionare. Ai ishte përgjegjës për vendosjen e shiizmit si fe shtetërore e Iranit. Vëllazëria Safevide ishte krijuar si një urdhër sunit dhe historianët janë të paqartë se kur udhëheqësit e saj adoptuan shiizmin, apo madje nëse ata bën kështu përpara sundimit të Ismailit. Është e njohur se gjatë rinisë së Ismailit, atë e strehoi një sundimtar lokal shiit, dhe ai mund t'i ketë fituar atëherë bindjet e tij shiite. Çfarëdo që t'i jenë burimet për besimin, Ismaili u bë një shiit i zjarrt dhe vendosi ta bënte çdo banor të territoreve nën kontrollin e tij të adoptonte shiizmin. Kur ai e shpalli veten shah në vitin 1501, e shpalli gjithashtu shiizmin e 12-shes të jetë feja zyrtare dhe detyrueshme e shtetit. Ismaili garantoi respektimin e shpalljes së tij, duke i shpërndar vëllezëritë sunite dhe duke urdhëruar ekzekutimin e gjithë atyre që refuzonin ta pranonin shiizmin. Ndërsa në Iran nuk kishte establishment fetar shiit ekzistues, Ismaili e krijoi një, duke importuar ekspert ligjor dhe ulema shiit nga tokat arabe, veçanërisht nga Libani. Këta zyrtar fetar mbushën boshllëkun në rangjet më të larta të hierarkisë fetare dhe vunë bazën për shfaqjen e një klase ulemaje shiite të gjallërishme. Versioni i shiizmit të 12-shes, të shpallur nga Ismaili, përmbante shmangje të rëndësishme prej doktrinës së pranuar më herët. Ismaili pretendonte të ishte pasardhës i imamit të 7, të që veti frymëzuar hinisht dhe të që përfaqësuesi toksor i imamit të 12 të fshehur. Ai e portretizoi veten kështu si të udhëzuar nga imami dhe të autorizuar për dhënë gjykime të pagabueshme mbi çështjet ligjore dhe praktikat fetare. Pretendimet e Ismailit u pranuan gjërësisht dhe autoriteti fetar që ai pretendoi për veten u pranua të jetë i pranishëm edhe të pasuesit e tij në detyrë. Nën pasuesit e Ismailit
Shiizmi zuri fort vend si feja e shumicës dërmuese të iranianëve. Sido që ky përfundim nuk e bëri shiizmin sinonim me kulturën kombëtare iraniane, siç kanë pretenduar disa, ai e ndau Iranin nga fqinjët sunit. Veç kësaj, nga që safevidët sunduan mbi një perandori të madhe dhe të fuqishme, fqinjët sunit, veçanërisht osmanët, i panë si kërcënim besimet e tyre shiite. Prandaj, suksesi i shiizmit në hapësirat safevide krijoi një nivel të ri armiqësie midis sunitëve dhe shiitëve dhe e bëri të pasigurt ekzistencën e bashkësive të pakicës shiite brenda territoreve të administruara nga sunitët dhe anasjellës. Zotësia ushtarake e fisnorëve Kızılbaşı krijoi shtetin safevid. Për ta patur dhe mëtej besnikrinë e tyre, Ismaili u dha udhëheqësve fisnor kontrollin mbi hapësirat të gjëra toke kullote dhe i emëroi me të fuqishmit e tyre si qeverisës provincial. Kjo praktik nuk ndryshonte në mënyrë të dukshme nga politikat e ndjekura prej sundimtarëve e duzina principatave dinastike të shkurtëra që u kishin paraprirë safevidëve. Megjithatë, Ismaili ngriti institucione të reja administrative, që i dhanë mundësi shtetit safevid të bëhej shumë më i qëndrueshëm se pararenësit e tij të aty paratyshëm. Ai nisi të drejtojë një aparat qeverisës, duke i caktuar iranianët urban në postet burokratike të krijuara rishtës. Tension pati midis klasës në lindit burokratëve iranian dhe udhëheqësve fisnor Kızılbaşı, të cilët ishin përjashtuar përgjithsisht nga administrata civile. Me vdekjen e Ismailit, në vitin 1524, perandoria safevide ishte në një fazë kalimtare nga regjimi fisnor usharak në perandorim burokratike absolutiste. Një problem i her pas hershëm për të ulurit në vendin e Ismailit ishte fraksionizmi i fisnorëve Kızılbaşı dhe rezistenca e tyre dhe kontrollit të shtetit. Përpjekjet për spikatje midis udhëheqësve Kızılbaşı dhe revoltet e tyre të herahershme kundër qeverisjes nuk i lejuan ata që t'i mbronin efektivisht hapësirat safevide. Kur Shah Abbasi u ngjit në fron, inkursionet fisnore turke në lindje dhe përparimet osmane në perëndim kërcënonin t'i zinin frymën perandorisë së tij. Abbasi e ktheu përmbys situatën nga ta të pjeta në një erë të mbar safevide dhe sundimi i tij shënoi kulmin e shtetit safevid. Ai i rimori territoret e humbura në kufit lindor dhe perëndimor, duke përfshirë Bagdadin, nisi reforma radikale në vend dhe e bëri kryeqendrën e tij Isfahanin, një qytet të bukur, të gjallërishëm nga pikpamja kulturore. Duke njohur nevojën për t'i kontrolluar udhëheqësit e pabindur Kızılbaşı, Abbasi krijoi një kundërpeshë ushtarake për ta, në formën e një ushtrie aktive mbretërore, të përbërë nga sklevër të konvertuar të krishterë, të kapur gjatë ekspeditave në Kaukaz. Kjo i ngjante sistemit osman të sklevërve. Ushtria e re e gulamëve, apo sklevërve ushtarak, ishte një forcë zjarri që përfshinte trupa artillerie dhe këmbësori të armatosur me mushqeta. Kjo ushtri, e cila mund të ketë numëruar pas një kohe 37.000 trupa, ishte financuar drejt për drejt nga shahu, dhe kësaj jepte llogari drejt për drejt para tij. Shah Abbasi transferoi tokat nga udhëheqësit fisnor te pronat e tij mbretërore. Ai po ashtu i ktheu sipërfaqe të mëdha të Iranit në tokat kurorës, të ardhurat e cilave shkuan drejt për drejt tek ai, jo te thesari i shtetit. Ai financoi me këto të ardhura ushtrinë reaktive. Politika Abbasit e transferimit të tokës dhe kontrolli i tij drejt për drejt mbi forcën e re ushtarake e dobësoi bazën e fuqisë Kızılbaşı dhe përqendroi të vetja autoritetin e centralizuar mbretëror. Në vitin 1598, Shah Abbasi e përcaktoi Isfahanin, një qytet të ngritur në Iranin qendror, si kryeqytetin perandorak. Isfahani ishte tashmë një qytet i ngritur dhe kishte qenë dikur kryeqyteti Selçuk. Por Abbasi e shndroi qytetin, duke shpenzuar shuma të mëdha për ndërtimin e një qendre urbane të planifikuar me kujdes, të shtrirë përgjatë rrugëve të gjëra dhe të zbukuruar me xhami tër dekoracion, me një pallat mbretëror, me banesa private luksoze dhe me një pazar të madh. Ky shkëlqim material, bashkuar me mbështetjen bujare të Abbasit,
i tërhoqën artistët dhe dietarët, prania të cilëve e pasuroi jetën intelektuale dhe kulturore të qytetit. Isfahani u bë katalizatori për një shpërthim të kulturës persiane, që u përhap në qytetet e tjera safevide dhe vazhdoi pas vdekjes së Abbasit. Isfahani ishte gjithashtu një qendër tregtare e lullzuar, tregtarët e së cilës, duke u begatuar në qeverisjen e qëndrueshme, të centralizuar, të krijuar nga Abbasi, u bën vetë konsumator dhe dalzotës. Kryeqyteti safevid kishte në kohën e vdekjes së Abbasit një popullsi të vlerësuar tek 400.000 banor. Për masat e mëdha dhe arritjet mbresëlënëse të vendasve, i nxitën banorët të sajojnë mburrjen e tyre të famshme. Isfahani është gjysma e botës. Makineria e centralizuar e qeverisjes që kishte ngritur Abbasi, i dha mundësi perandorisë t'i mbetonte pa aftësisë së pasuesve të tij në detyrë dhe t'i siguronte Iranit një tjetër shekull me stabilitet politik. Me përjashtim të një përplasjeje të madhe me Osmanët për Irakun, shekulli 17 ishte një periudhë e qetë në cilën lullzoi ekonomia dhe jeta kulturore. Por në mungesë të kërcënimeve të jashtme ushtarake, shahët safevit e lejuan ushtrinë e kushtueshme aktive të marrë të vjetën. U hap rruga për një prijes rebel që të marrë Isfahanin dhe t'i jap fund dinastisë safevide në vitin 1722. Rënja e safevidëve hapi një periudhë të gjatë decentralizimi në Iran. Një komandant i fuqishëm ushtarak, që në qendje her pas heret vendoste dominimin mbi bashkimet fisnore kundërshtare dhe t'i vinte pjesë të mëdha të territorit iranian nën kontrollin e vet, vetëm për të patur shtetin e tij në zhvillim të ndarë në fraksione me vdekjen e tij. Përfundimisht, në vitin 1794, një prijes fisnor turk i quajtur Feth Ali Shah krijoi dinastin Kaxhar në Iranin qendror. Sido që Kaxharët ishin dinastia sunduese formale e Iranit, gjë në vitin 1920, ata kur nuk ja dolën të rikrijojnë centralizimin burokratik apo absolutizmin mbretëror të safevidëve.